Si zgjidhej Bajraktari? Bajraktari, si regull, ka qenë një i par linduri. Ai që kishte lindur më i pari, ai ishte Bajraktar. Dhe pastaj të gjithë pasardhësit e këtij të par lindurit, i pari se cilit pastaj do ishte Bajraktar. Për shembull, ishte Bajraktar një që i takon e gjithë djali i par, ai kishte 7 djem, djali i par do ishte Bajraktari. Tu bëhet fjalë në fillesën e Bajrakut. Në fillesat, po. Në legjendën. Dhe, po, dhe pastaj më vonë, për shembull që unë kam dhona për Bajrakun, për shembull të Krasniqes, Bajraktari ka qenë një fshat tjetër, jo në Mulosmanaj, kanë shku në luftë më raq, është vra Bajraktari, e ka marrë dikush nga Dragobia, e ka pru, ja u ka thonë që e mora flamurin, se flamurin ishe flamur majtësi, kanë thonë të ashti që e mora maja, ka thonë jo nuk e maj, sepse ishte me, kishte duesh në dhe plëcuet, sa kushte, ishte me pasoja, duesh me hargjuë për mi majtë, a kuptan. Edhe tha, unë e jëmë ka e dërzoj, edhe shkun e dërzoj në Mullës Monaj, dhe Mullës Monaj të kanë të dhuruar, ose Bajraktari Nikajve e ka pas vlajnë madhe, kanë pas Lekbiba, Lekbibajt, edhe ka qenë Paplekajt e ka pas, e ka pas Shpia Bajramalis, dhe ata e kanë quë, e kanë dërzuë të Kolbibajt, e kanë dërzuë në Peraj, po kjo punë ka një 200 vjetë, nuk ka më shumë, që e kanë quë, e kanë dërzuë, pra Bajraku mund të nërën të vend. Pa, nuk ishte çështje që bëj me zgjedhje kjo punë, jo, jo, bëj katër jo, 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 Bajraktari. Jo, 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 bash me jo me zgjedhje, me konsensus, po, po, jo me zgjedhje. E qa? Po, edhe dyta, Bajraktari në dalim nga Beu, nga sëndonjë tartë e tjirë, nuk ishte brenda Bajrakut asë një loj privilegje, përveç se faktin më vunë së fërt madhe e më njofti pare. Kishte detyrime dhe privilegje zero. Vesh lajmëron të mbledhjen, mblidhët fisi, s'mblidhët fisi. Pa, kur, a ishte njëri me drejtat barabarta me tirt, dhe bilje ka shkrua, patër zë plumin është ake letë, zuhë thotë, këtu janë gjithë mretën dhe respektojnë një tjetër në si mretëm. Sëpse ata edhe ajë më varfanjaku, edhe ajë më fikani që s'kishte kur gjo, ajë nërin dhe lirin nuk e vënën të nëshmim për kur gjo. Jepte tonë fmin edhe jetën edhe ato nuk ta jepte. Dhe pra ndaj ata kanë qenë gjithë si mbretër, thotë. Bashkoshin, me drejtësi që ati bje në mërte, po pa drejtën kaq, me bo, bashkojnë që pasaj dhuna dhe lufta. Pati vështirë si hyrja e modernizmit në zonën e Bajraqeve? Shiko, Turku i la, ja u njoftim, kur ikun vitin 1912 Turku, i pari që erdi Austriaku, erdi 16 janor 1916, 30 dhe tërë 1918, na i di 3 vjetë. Ai kishte shtetë konsoliduar, dhe deshti me vodhen Shqipni atë shtetë dhe me kryuar Shqiprin etnike, prej në Sarajev edhe deri në Qamëri. Dhe ata vunë shtetin ligjor, se në Austri. Dhe një nga pikat që ja vlenë me thonë në këtë emision, ishte pajtimi i gjakeve. Sepse ata me vrakon për gjak, ata që ishën sikur je ka vret pa fej. Edhe i thirën Bajraktarët edhe Priftin. I thirën dy palët, thanë do që pajtojmë gjaket. I thirën njërës që ishën, thamë i thirën një ata që janë gjak, i tha që zdo marrë gjak, tha zëtë një tha, gjaku paguet, ja u pagoj vetë, u dha lek të Austriaku, u dha lek me u pajtu e gjaket, tha, gjaku kishte 12 qese, nuk e di së është me qmimin njësot, për 12 qese, dhe i dha lek të Austriaku, tha, me di dhonë lek, tha, a vresh kondë një zvras, tak, tak, ja u dha lek, tha, më zvrani kondë. Nërso, kjo është komet episodike, ata malësorë, shkullë nuk ishin, po ishin të zgjurë, edhe i thot ati Austriakut, ati oficeri, thot, zotni, thot, ti, thot, me ma vra mu e djalin, e vret gjaksin tem, po, thot, e vras, në qovë se e vret, ti, thot, atër, s'kam nevoj me mor gjak. Pra, a kuptojnë që ata ishë... Pra, nuk vendosje në shtetë një përmjë. Pra, prandonin, e prandonin, edhe në faktikisht, edhe në kuni komunizmit, a i vriste njerëzit që vrishin, në s'kish nevoj me mor gjak, të thosht e ule bishtin, më zvraj kam, edhe nuk po ati gjak morjet. Ule bishtin. Po, po, nuk i la me morë gjak. Po, pse se i vriste vetaj, në qovë sa i ka qenë njëri i keqë, pasaj dënuaj vrasi për me gjukatë, dhe në qovë sa ishte i pa, do me thonë, ka pas një arsye për me vratë,
edhe gjyqet bashin publike në kinë mojë në sala të hapuna, merë edhe mendimi opinionit dhe një farë mënyrë u shuhen. Pasaj mas në mdhecë u këthujen në mënyrë të frikshme, vetëm një zonë, me 6.000 banorë, janë vra 152 vetë, baraz me 2% të gjithë popullsisë. Mbas 90. Mbas 90. Nga 7 shtatori 90, nga 9 shtatori 1990, deri vjetë janë vra 2% të popullsisë. Nërso në Kosovë, që u bën lufta me Serbi, në vend me 2 milion njerëz, janë vra 20.000 vetë, janë vra 1% të popullsisë. Pra janë vra 2 fish nga gjakmarja në krahasim me luftën në Kosovë. Të neve janë vra 6.000 vetë, thuati nga gjakmarja. Unë e thash një zonë me... A, duke unishtë me zonën e... Po, me popullësin e zonës. Po, me popullësin e zonës, unë kam punu 30 vjetë me grupin e pajtimit, edhe i kam të identifiku me, kam marrë pjesën shumë rase, edhe në pajtime, në shere, këshu, edhe jam e njofë mirat punë, edhe ajo është një statistike të shtueshme, dhe nuk është mirë me folë për atë gjëna, unë e këmë bo një libre, nuk më kanë lonë njerëzit e mirë që i këmë mishë, më kanë thonë markë më së bëto se i para koshim dhe zdo të mirë kuptojnë, edhe e këmë lonë pa bëtu, e këmë bo një 300 faqe, për këtë tim, edhe nuk e këmë bëtu.